dirama ka vendos sot krijoi një monopol të ri në tregun e hidrokarburëve, duke dhënë koncesion kontrollin e pompave që furnizojnë qytetarët me karburant. Koncesioni i vendosur në mënyrë të paligjshme, në kundërshtim me vendimin e gjykatës, nuk sjell asnjë përfitim për qytetarët. Ai e sharkës së shtetit 100 milion euro për 20 vjet dhe ai e pato klientëve të Diramës dhe familjes së tij. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka shpallur fitues të koncesionit për kontrollin e pompave të karburantit kompaninë Noa Control SHPK. Sipas gjykatës administrative të Tiranës, tenderi për këtë koncesion është bërë në shkelje të ligjit. Shpallja e fituesit të koncesionit është bërë duke shpërfillur vendimin e datës 27 maj të 2019 të gjykatës administrative të Tiranës, e cila vendosi pezullimin e tenderit. Gjykata ka anulluar tenderin sepse, si pas saj, kriteret e dokumentacionit të koncesionit janë në kundërshtim me ligjin në fuqi, dhe urdhëron ministrin të ndryshoj kriteret dhe të filloj tenderin nga fillimi. Çfarë është koncesioni i pompave të karburantit? Kontrolli i pompave të karburantit konsiston në kontrollin ligjor të instrumentave matës, nëpërmjet verifikimit të instrumentave shpërndarës së karburantëve dhe gazit të lëngshëm. Praktikisht, kontrollojnë që shitësi të mos mashtroj konsumatorin në sasinë e naftës. Aktualisht, kontrolli bëhet 2 herë në vit, dhe qeveria arkëton pothuajse 60 euro për çdo kontroll. Sot ky shërbim bëhet nga drejtoria e meteorologjisë dhe sjell në arkat e shtetit rreth 5 milionë euro në vit. Me dhënien e këtij shërbimi në koncesion, nëse nuk ndryshon tarifa, kompania e përzgjedhur nga Rama do të përfitojë këtë shumë për 20 vitet e ardhshme. Praktikisht, 100 milion euro nuk do të shkojnë më në arkën e shtetit, por në xhepat e Ramës dhe të miqve të tij. Si u krijua kompania Noa Control dhe si u përzgjodh? Kompania fituese e koncesionit është krijuar në 2015-ën. Një vit pas krijimit, kompania Noa Control SHPK në 2016-ën bën propozimin e pakërkuar për të marrë në koncesion shërbimin e kontrollit të pompave të karburantit. Në qershor të 2018-s, qeveria pranon ofertën e pakërkuar dhe hap garën e tenderimit, duke i dhënë kompanisë Noa Bonus një bonus prej 10 pikë. Në tetor të 2018-s, para përfundimit të afatit të prezantimit të ofertave, kompania Penzoil i bën kërkesë Komisionit të Prokurimeve Publike të pezulloj garën e tenderimit, sepse sipas saj, kriteret e tenderit janë në kundërshtim me ligjin dhe para përcaktues të fituesit. Komisioni urdhëron ministrin të pezulloj tenderin dhe ton çështjen për rreth 4 muaj, dhe në muajin shkurt 2019, vendos të rrëzoj pretendimet e kompanisë Penzoil. Kompania Penzoil ankimon në gjykatën administrative vendimin e komisionit dhe kërkon shfuqizimin e këtij vendimi. Në datën 17 maj 2019, gjykata vendos të pranoj kërkesën e Penzoil për shkelje të barazisë në tender, shfuqizon vendimin e komisionit dhe urdhëron ministrin të ndryshoj kriteret e dokumentacionit të tenderit sepse janë në kundërshtim me ligjin në fuqi. Ky është vendimi i gjykatës administrative Tiranë, ku vendos shfuqizimin e vendimit dhe urdhëron ministrin e financave të ndryshoj kriteret edhe të filloj nga fillimi tenderin për të koncesion. Ministria, në shkelje flagrante të ligjit dhe vendimit të gjykatës, shpall fitues kompaninë Noa Control. Po cilat janë arsyet pse ne mendojmë që ky koncesion është korruptiv dhe është dhënë në shkelje të ligjit? Është shkelur aktazi i ligjit për koncesione sepse vendimi për të privatizuar këtë shërbim nëpërmjet koncesionit nuk është marrë në bazë të një analize kosto-përfitime për shtetin shqiptar. Ky shërbim sjell shumë përfitime në arkat e shtetit. Ka një kosto shumë të ulët ekzekutimi dhe drejtoria e përgjithshme meteorologjisë do vazhdoj të operojë edhe pas dhënies së koncesionit. Kompania Noa Control është krijuar enkas për të propozuar dhe për të fituar këtë koncesion. Të gjitha vendimet e marra nga qeveria janë në favor të kompanisë prezantuese të tenderit. Qeveria shpërfill vendimin e gjykatës, dhunon shtetin e të drejtës dhe kryen një vepër penale për të favorizuar një kompani në tender. Investimi prej vetëm 600.000 euro do jetë vetëm prej 600.000 euro, kurse përfitimet janë shumë herë më të mëdha, pothuajse 100 milion euro. Kozgjatja prej 20 vjetësh është e pajustifikueshme dhe ka si qëllim të vetëm krijimin e një monopoli. Cili është qëllimi i këtij koncesioni?
că mgulja dhe shpalja e fituasit të koncesioni të regojnë qartas që skema e këti koncesioni ka për qëllim të vetëm përfitimin për 100 milion euro të Ramës dhe të miqve të vetë. Rama po implementon një strategji të mirëfill për kapjen e fatgjatë ekonomisë dhe të tregut në Shqipëri. Koncesionet e PPP-të, si e ka vënë në dukje edhe Departamenti Amerikan i Shtetit, janë një instrument që jep mundësi Ramës të krijojë një rrjet gravitqarësh bashkë me të cilët synon të mbajë pushtetin dhe të ndajë përfitimet. Kjo qeveri vepron si një organizatë kriminale, në shkelje flagrante të ligjeve dhe kushtetutës së Shqipërisë dhe në kushte pandëshkueshmërie të garantuar nga kapja dhe kontrolli mbi prokurorin. Partia Demokratike nuk do të ndalojë të denoncuar i vjedhjet e qeverisë Rama. Ky koncesion, bashkë me të gjitha koncesionet korruptive, do të anullohen nga Partia Demokratike. Me ardhje në pushtet, me anë të votës së lirë të shqiptarëve, të gjitha ata që sot po vjedhin shqiptarët do të përballen me drejtësinë. Ju falenderoj.